Ministria e punëve të brëndshme ka bërë kallëzim penal në prokurorinë e Tiranës për ish drejtorin e përgjithshëm të emergjencave civile Alfred Olli dhe disa zyrtarë të tjerë në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Pas auditimit të kryer nga drejtoria e auditit në Ministrinë e punëve të brëndshme janë vërejtur një sër shkeljesh, për të cilat personat e sipër përmendur janë përgjegjës dhe përpasoj janë kallëzuar penalisht. Sipas prokurorisë, në kundërshtim me ligjin, këta persona kanë dhënë fonde pa dokumentacionin justifikues, si dhe nuk është kryer dokumentimi përdorimit të fondeve të akorduara për emergjencat civile për vitet 2012-2013, duke i shkaktuar shtetit një dëm prej mbi 200 milion lekësh të reja.